era vogel, deci te ride toată ca mami de babi. Mami de babi është të si diri dhe hëna. Martesa e parë brenda së njëjtës gjini në Shqipëri kanë gjallur jo pak polemika dhe përplasje të forta mes mentaliteteve. Rrjedhore këtyre debateve intensive, të një kurorëzimi që bie ndesh me legjislaturën shqiptare dhe çfarë do lloj institucioni tjetër fetar, ka ngritur qytetarët shqiptar në një protestë me moton në mbrojtje të familjes dhe jetës. Shqipëria si një vend me një traditë të fortë kulturore dhe fetare, ku martesat e së njëjtës gjini janë ende të papranueshme për një pjesë të madhe të shoqërisë, e ka konsideruar këtë veprim si një përcënim ndaj vlerave dhe normave tradicionale të familjes. Se në fetë bësh familje e ndërruar, aty është qeliza, aty është zanafilla, çdo gjëja. Ne si shqiptarë duhet jemi të kujdesshëm në etapat që kalojmë si shoqëri. Unë normalisht kam marrë në protest për të thënë që ne jemi pro familjes, jemi pro njerëzimit, sepse diçka e tillë normalisht cënon automatikisht familjen. Nuk është mirë që familjet shqiptare ose shoqëria shqiptare të ndjekin hapa të tillë degenerues dhe shkatrim të traditës ose të familjes shqiptare. Gjesti i fundit që është bërë normalisht që nuk është akt normal, sepse është i kundraligjshëm. Njerëzit kanë lindur nga Ademi dhe Havaja, një burrë dhe një grua. Nuk kanë lindur asnjëherë nga dy gra apo nga dy burra. Ne me të vërtetë po jetojmë në kohë moderne. Edhe këtë po e quajmë ndoshta modernizim. Po kurse si, nuk mund të them diçka anormale në diçka normale. Kjo nuk është emancipim, kjo është degenerim i shoqërisë. Po sipas jush, a është ky një akt normal apo një devijim i shoqërisë së deri tanishme?